platforma i Albania nuk do të privatizohet. Sjarimi si për publikun vjen nga Ministria Infrastrukturës dhe Energjisë Belinda Baluku pas mbledhje së qeverisë. Nëse kjo është një lajmë që sharkullon, në është një nga lajmet e shumë të të reme, pra nuk ka një plan tjilë për privatizim të i Albanias. Me gjitha të të dënat personale, fatë tashmë një pjesë e të tyre disponohen dhe janë këthyre në një lojë në telefonat e kujdo, por nuk ka asë një plan të tjilë. Për para gazetarve, Baluku tha se qeveria ka kërkuar ekspertizën e kompanisës sigurisë kibernetike Jones Group International për të mbrojtur databazat me të dhënat e qytetarve. Më herët krujë ministri Rama e cilësoj kompaninë Amerikane, një prej forcave më të mëdha të ekscelensës së mbrojtjes kibernetike. Ndërka që Majoranca ka bërgati projekti ligjin për mbrojtjen e të dënave personale të qytetarve, që do të bazojt në regulore në përgjithshme të mbrojtjes të dënave personale dhe në direktivën e policis. Këto dy akte u cilësuan si një revolucion në fushën e mbrojtjes të dënave, për shkak sepse parashikojnë në zhvillime teknologjike por një herësh, ruajnë frumën konservatore të shteteve të bashkimit e Europian, kundrejtë mbrojtjes të dënave personalet projekt ligji përmban disa risi të rëndësishme, si që janë forcimi instrumentit të dhënjes së pëlqimit dhe mënyrat e përparuara të shprehjes së tij. Gjithashtu projekt ligji forcon pozitën e qytetarit nëpërmjet të drejtave të reja të parashikuara në favor të tij. Ky projekt ligj parashikon gjoba shumë të mëdha, si për shembull në rastin e një ndërmarrjeje, e cila do të paguajë deri në 4% të xhiros totale vjetore për vitin financiar paraardhës.